Përshëndetjen zënës të dashur, unë jam mësuesja Sherife dhe sot në lëndën e matematikës do të punojmë njësinë mësimore, detyra të ndryshme lidhur me mbledhjen dhe zbritjen, matematika 4, faqe 7, pra sot do të bëjmë ushtrime. Shohim që detyra e parë kërkon të njësojmë. Tani, shohim se sa është shuma e numrave 267 plus 245. Në radhë të parë, detyrën e vendosim në formë shtyllore që të mbledhim më lehtë. 7 plus 5 është barabart me 12. 2, a një në mendje. 6 plus 4, 10. Plus 1, 11. 1, a një në mendje. 2 plus 2, 4. Plus edhe 1 në mendje, 5. Shohim pra që shuma e këtyre dy numrave është 512. Shumën e fituar e zbresim për 156. 2 minus 6 nuk bën. Marrim një 10-shje tek 10-shet dhe 2-shi bëhet 12. 12 minus 6, 6. 10-shja 1 më nuk është 1, për kam bet 0. 0 minus 5 nuk bën. Marrim një 100-shje tek 100-shet. 10 minus 5, 5, 100-shja 5, më nuk është 5, por kam bet 4, 4 minus 1, 3. Pra, 512 minus 156 është barabart me 356. Në librin e juaj, ju mund të vazhdoni që zgjidhni individualisht detyrat që i kemi të paraqitura aty. Kalojmë të detyra e dytë. Njësoj me mend apo me shkrim, vendosim për se cilën detyrë vetë. Është dhënë detyra 450 plus 400 dhe rezultati 850. Që ta vërtetojmë a është sakt, detyrën e vendosim në formë shtyllore. 0 plus 0, 0, 5 plus 0, 5, 4 plus 4, 8. Dhe shohim që rezultati është i sakt. Njësoj mund të vazhdoni të zgjidhni edhe detyrat e tjera. Kalojmë tek zbritja. 900 minus 410 është barabart me 420. Shohim në formë shtyllore. 0 minus 0, 0. 0 minus 8 nuk bën, marrim nga nënshi. 1, 10 minus 8, 2, 100-shja 9 më nuk është 9, por kam bet 8, 8 minus 4, 4, dhe shohim që ndryshimi i këtyre dy numrave është 420. Kështu mund të vazhdojmë të zgjedhim edhe detyrat të tjera. Kalojmë të detyra e tretë, njësojmë ndryshimin. Është dhënë detyra 514 minus 128 euro. 4 minus 8 nuk bën. Marrim një 10-shje. 14 minus 8, 6. 1-shi më nuk është 1, por kam bet 0. 0 minus 2 nuk bën. Marrim një 10-shje nga 100-shja 5. 10 minus 2, 8. 100-shja 5 më nuk është 5, por kam bet 4, 4, minus 1, 3. Dhe rezultati është 386 euro. Kalojmë edhe të këshembulli 2, 990 minus 425 euro. Shohim që 0 minus 5 nuk bën, marrim një 10-shje nga 10-shja 9, 10 minus 5, 5, 9-shja më nuk është 9, po kam bet 8, 8 minus 2, 6, 9 minus 4, 5, dhe rezultati është 565. Kalojmë tek detyra e radhës, 573 euro minus 236 euro. 3 minus 6 nuk bën, marrim një 10-shje nga 10-shja 7. 13 minus 6 është 7, ashtu pra, 7-shja më nuk është 7, por kam bet 6.
6 minus 3, 3. 5 minus 2, 3. Ashtu pra, ju lumë fëmi. Kalojmë të detyra e 4. Në radhë të parë, shohemi që kem të bëjmë me mbledhja në numrave me 3 mbledhor. Fillojmë nga ana e djath, pra nga njëshet, tek 10-shet, pasaj tek 100-shet. 6 plus 8, 14, plus 3, 17. 7, a një në mendje, 3 plus 4, 7. Edhe 4, 11. Edhe një në mendje, 12. 2, a një në mendje, 4 plus 2, 6. Plus 1, 7. Plus edhe një në mendje, që është e barabart me 8. Shumë mirë fëmi, ju lumt. Kalojmë të këshembulli i dytë, me radhë. 7 plus 2, 9. Plus edhe 3, 12, ashtu fëmi. 2, a një në mendje. 3 plus 2, 5. Plus edhe 1, 6. Plus edhe 1 në mendje, që bëjnë 7, shumë bukur. 4 edhe 1, 5 edhe 3, që bëjnë 8. Shumë mirë, kalojmë të këshembulli tjetër. 6 plus 8 plus 9, sa bëjnë? 23, shumë mirë. 3, a 2 në mendje. 8 plus 3 plus 5 plus 2 në mendje, që është barabart me 18. 8, a 1 në mendje. 6 plus 1, 7. Plus edhe 2, 9. Plus edhe 1, 10. 1083. Shumë bukur. Ju lumë shembujt e tjerë që i keni në libër, mund t'i punoni individualisht. Duke njësuar dhe ngjyrosëm, formoni një figurë simetrike. Është dhënë detyra 587 plus 309, që është e barabart me 896. Pastaj, detyra tjetër 799 plus 187, që është e barabart me 986. Shumë mirë, kalojmë të detyra tjetër. 800 minus 398 është e barabart me 402. 584 minus 258, që është e barabart me, ju mund të këtheni në shtylla dhe të zgjedhni më shpejt, rezultati është 290. Kemi gjetur pra rezultatin e dy figurave me ngjyrë të katërt dhe me ngjyrë të gjelbërt. Kalojmë tek detyra e radhës. Në radhë të parë, shohemi që këtu kemi të bëjmë me mbledhjen e numrave. Tre shifror me dy veprime, pra me mbledhje dhe me zbritje. Së pari, kryejmë mbledhjen. 348 plus 187, që fitojmë rezultatin 535, minus 271, që është e barabart me 264. Kalojmë të detyra tjetër, ku po ashtu kemi të bëjmë me dy veprime, me zbritjen dhe mbledhjen, ku në radhë të parë zbresim, pastaj mbledhjem. 673, minus 564, është e barabart me 109. Plus 383, që është e barabart me 492. Kalojmë të detyra radhës. Edhe këtë detyrë e kemi pra me dy veprime. Njëherë duhet të liromi nga klapa duke zbritur, pasaj i mbledhje. 945 minus 439, që është e barabart me 506. Pra u liruam nga klapa të para, shenja plus për sëritët, vazhdojmë 353 minus 245, që është të barabart me 108. Dhe rezultati përfundimtar i dy mbledhorve 506 plus 108 është të barabart me 614. Kalojmë të detyra tjetër,
Po ashtu kemi të bëjmë me mbledhjen dhe zbritjen e numrave trishifror, pra duhet i kryem të dy veprimet, 784 plus 153 duhet të liromi nga klapa, pra që bëjnë 937, pastaj shenja minus, 538 minus 473 që është e barabart me 65, dhe rezultati përfundimtar është 872. Kemi gjetur pra edhe rezultatin e secilës ngjyrë që është dhënë dhe tani jemi gati që ta formojmë edhe figurën simetrike. Shohim pra, vendosim rezultatin 896, pastaj 986, pastaj 402, 290, 264, 492, 872 dhe 614. Dhe ja, ku është formuar edhe figura, pastaj ngjyrosim në formë simetrike figurën që e keni të paraqitur në librin e juaj. Tani në fund, për ju kemi përgatitur një aktivitet. Shohim se sa të shpejt jeni dhe cila me cilën pjesë të detyrës po lidhet. 697 plus 249. Hajde të shohim. 7 plus 8 është e barabart me 15. 5 a një në mendje. 9 plus 4 bëjnë 13. Edhe një në mendje, 14. 4 a një në mendje. 6 plus 2, 8. Plus edhe një në mendje që bëjnë 9. Dhe ja ku o lidhim shumir. 948 minus 375. Zbresim tani. 8 minus 5, 3. 4 minus 7 nuk bën. Marim një nësh, një 10 që hua. 14 minus 7, besin 7. 8 nënsh jama nuk është 9, po kam bëjt 8. 8 minus 3 që bëjnë 5. Dhe shohim që është lidh edhe rezultati me detyrën. Dhe në funde kemi 456 plus 364 që sugjeron të jetë barabart me 824. Provoni, a është e sakt? 6 plus 8, 14, 4 a një në mendje, 5 plus 6, 11, edhe një në mendje, 12, 2 a një në mendje, 4 plus 3 që bëjnë 7, edhe një në mendje, 8. Shohim që rezultati është i sakt. Miru pafshim. Kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për ju, fëmijë të dashur. Miru pafshim në njësi tjera mësim.